Çka ke kërku për herë të fundit në YouTube? Shqipri Kelmendin. Shqipri Kelmendin? Se kësha pa ma ti, kërë më tregove që... Seriozisht? Po, seriozisht. Kërë më tregove që jo me Shqiprin, ta shvish pita shofe dhe njerë diqka trejt që ako të Shqipriu, edhe kërë u takum, ja bojnë në qëtë pytjet të misionit të do që i ka pa se do diqka, se së më kishra me pa e. Ta o zemë. Së lidhë kanë ketë me djeme sot. Qëka ke bojë screenshot për herë të fundit? Screenshot, pëta. Screenshot. E kom harru një dokument, vjen në Zvicër, që ka qenë shumë i rëndësishëm, edhe për me tregu ati kolegët tem që e kom harru, u dash me bo një screenshot. Me besu? Me besu që e bo një screenshot, këtë dokument e kom harru. Oke, interesant. Hera e fundë që e marrë me thashe theme. Smerë nëjështë. Para një 30 minutav, Para se të thotë, sot kam me Shqiprin ti çka ai po të fikalojmë. Ti më këto bëri. Ah, diçka, çeka diçka. Kënde. Ja, jo, kemi fol për të kaluarën, për Joana. Kemi punuar bashkë atë, punuar bashkë. Okej, nëse çuën tash e bëmë. Për publik, mirë. Jo. Kur është hera e fundit që e ke pastru banjon? Qëto me zbjerë në nakë. Ja zbi se zakonisht boj gjona tjera, po që s'm karoha në shta spedi. Motiko. Motiko? Motiko nuk e di sa. Po të këthej është Bazel, kime pastru. Boj gjona tja, i kem do punt, i kem do punt. I kem do. Era e fundit që e ke lexu një libër? Dhe kjo është për keqardhje, po i ka ndoshta, i ka 6 muaj. 6 muaj? Është për keqardhje, po me të vërtet i ka. Oke, hera e fundit që ke ngronë dark me familjen? Pëm që hanë shpi kështu, po dark kështu. A, po me në kështu, di një ashtë. Tamam, tamam kështu. Pa me ceremoni. Javën e kaluar. Verës kërë kënë kësu. Javën e kaluar. Javën e kaluar. Në kufi me Zvicërën edhe Francën, apo të në dhe venin dhe të priku, po, jove në kalua ishëm bashkë me familje. Oke, preni derin 10, thuje një numër. Ua. 8? 8. A mundesh me hynë e Instagram, edhe me ledzu mesajin personin e 8 që ke komuniku? Komunikim a mesajin? Me kanë ke komuniku edhe qka u kanë fjalla e fundit, me personin e 8 në radhë, 1, 2, 3, 4, 5, Qa? Me kanë? Hasim me mishi sopje. Hasimi. Me mishi pas kërku. Do me dojnë, nëse e kërku me personin e 8, kështu, une e postova një story sot, në të sheshe, në qendrët Prishtinës. Dojnë me ditë edhe qka, po? A jo, nëse veç... Po, qka këtë ka thonë, se ka shkëtu diqka? Une e shkrujtam në koment se fas ishim konë. Ora 10 e ajte komplet qyteti keme njerës të pitu e shiju. Se fas ishim? Se fas ishim konë, e mora si përgjëllësi, do me dhonë si na. E aje ma shkryti në Zvicër s'ka kështu. Thash jo s'ka. S'ka. Thash jo s'ka, e ajte në ora 10. E dita t'i qka t'il. E po, që kjo. Përshëndetim Hasimin. Hasim, përshëndesim e shimin festival. Shqemi në festival, knaqësi që ju pata sot në Libero, knaqësi... A u kry për na? U kry kjo pjesë, për funda, hala për dëna. Falenderoj.